Ky emision përkrahet nga Qa din fëmija qa? Logikonomia. Astronomia, ekonomia, agronomia, Logikonomia. Autonomia, gastronomia, taksonomia, Logikonomia. Fenomenologjia, agronomia, akronomia, Logikonomia. Teknologjia, psikologjia, sociologjia. Qa din fëmija qa? Logikonomia. Astronomia, ekonomia, agronomia, Logikonomia. Autonomia, gastronomia, taksonomia. Qa din fëmija qa? Logikonomia. Kush është kompania që po i realizon gjitha premtimet e kandidatëve për kryetar të komunave? Është një kompani që pothuajse gjithçka që ata kërkojnë, këta realizojnë. Interesant, domethënë, të shohim se çka realizojnë. Mirë se ardhët fillimisht edhe prezentoheni. Mirë se ju gjetëm. Faleminderit. Domethënë se Kjo është si start-up apo qa punë e kësaj kompanisë juaj? Qysh, domethënë start-up, qa nën kupton? Po, Mos është që ja kena nis me njëherë stash, si ma frek. Valla, kon mirë pak më na qitë nove, se nuk jena për ta ditë të ja qëlluan. Jo, po them, a jeni si kompani start-up që keni fillu tash? Po jem, jem, po, Ure po. kena qenë. Po jem, do të me thonë, është do të thonë, Po domethënë, mos na ngushtë, po, serisht as. Lajle. Se mu më boni përshtypje që plot premtime ose plot kërkesa që i kanë bë kryetarët e komunave, ju ndrejtu te ju edhe ju kishit zgjidhje pothuajse për gjithçka. Valla, o, hebe, Për kush. gjithë shka, domethënë se Po çka i bjen për çka dush për shembull? Valla, ha vish, a ki ti shka të kujtohet diçka me maru se na ta bën. Ke shka ke? Qa mundesh më bë për shembull? Po- Çfarë kërkesa kanë këta? Shka ke be shef diçka një diçka na lepën. Tash, domethënë, rishtazi së fundmi, na e kena pranu, domethënë, një kërkesë Qysh ke të ajo? fortë për të ndërtimin e një tramvaji, Ha, Ha, po që. Kjo më boni përshtypje edhe mu. Edhe mu më ka bu Edhe neve na ka bu përshtypje. Po, më ka bu përshtypje edhe këta djemë kanë nisë me njëherë me projekte, me maketa, me sene që janë. Edhe besoj si nuk kanë më shku as 3 vjet edhe maketa ka më konë, do me thonë, veç e përfundume, si maket po të foli. Projekt shumë serioz. Po, serioz. Qysh Shumë, keni domethënë. menu për shembull me realizu një tramvaj, qysh? Pasha Zotin, kena më jam mësy, ti djalë, tash, une jam të umor me rruta, mas pari, i ka edhe ajde rruta të vogla, shka hinë shina, që atë më jam mujt më jam vyt, me kom cu, ka ta ka dalë, se nuk ka sen shkë bon aja për i herë. Po, dim po vjet për shkojnë. Po. Kemi ko me prit. Po e di qysh kena prit diq tash, presme edhe pak. Po ti djalë, nuk shkoj këtë sen e bash qysh po me nëti. Veç, domethënë, një karakteristik të rruta, domethënë, dosh m'ja qitë dy, që me shtish, me tesh, domethënë, shinin mes dy rrutëve. Po. Se domethënë, ai, si mos të ketë rruta për rrutës ku me prek, domethënë, shinin, ai nuk është tramvaj, apo kupton? Veç pak, atë se pak jemi të fol direkt, a din për tramvajin, a din si realizim, po unë mendoj si mas pari është mirë me gjithë venin qytet, a di kam ja ngjit, kam e pozicionu. Gjinët ajo, gjinët, E këto kallaj tash, bote. Si mas gjitha gjasave, duhet me prit një herë se shkon njeri ta marrë që aty ku e ke qitë ti projektin, ta marrë banesë, veç kur e sheh që ja ka qitë 3 kat. Po s'është kupton? problemi juaj, ai është problemi S'është komunës. problemi po juaj. Shpuhet ajo, shpuhet, Realisht. bohet aty veni, nuk, dy banesa i kemi shpu, gjinët veni ajo. Realisht është mirë aty m'ja gjetë një herë venin, le të pashotet një herë, le të ndërtohet çka ka më ndërtu. Po. Tani e shohim në pozicionin ka me qu tramvaj. Jo, po domethënë, edhe një detaj që ndoshta edhe i ka ik kolegët në fjalë është që 3 vjet e para në marrëveshjen që e kena arrit, domethënë, tash rishtazi është, domethënë, 3 vjet e para e kena projekt në letër. Qa i bjen kjo? Kjo i bjen që domethënë ai ka më konë tramvaj një maket, ku qytetarët kanë me mujt me po, se çka i pret, me demek, a pe din. Po s'mundet tramvaj maket më konë. Ja, po, S'ka po, mundësi, Ja, po jo, më i s'ka ke, mundësi. ja, po më i ke. Domethënë, Jo, ti mundesh edhe lodër me pas. Ja, lodër se dukem që lodër, ju ja. serioz, po na po dojna me bu një maket, domethënë 3 vjet e para shkojna me maket edhe masanej na domethënë shini pe vyke edhe një 3 vjet me nejt. A po kupton, domthon se shini si mos të bë venin e vet ai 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 rrshit se me bo me të ik domthon çtë, pi pi çtu deri çtë 2 2 milimetra me të ik, ty atje pik të ik 100 metra. Ma di hova që të Domthon bëj se është ja. ë, kohre ta bën, ta merr banesën me veti. A po Edhe kupton? shka është si karakteristike edhe si specifik që kena me bo në tramvajn është se kena me bo me ujë me hec. Po, domthon. Atë si makina me Ka ovo. mundësi me bojë me u. E, po tash, Tash e harxhë se pak tjerë. si shumë, po tash e ka pas e, Prishtina ka lumin. Po është nërtu. E ka rekën e vet. Ka domthon. rekën, Ku e ka edhe rekën e vet, ku e ka lumin e vet? tash unë sakt nuk e di ka i Jo, nuk e ka. Ku kon? Qaty ku kon? Qaty është. Po çatu pa. Veç e kanë mlu. Nëse unë nuk kem rrit Prishtinë, po se di sa ku e ka. Vallahi kanë thonë se Ku aty kon? bën asun veç jam rruta, dhe veç thash. Ja, ja, e ka pos, e ka pos, është e vërtet, domethënë se i kom po të fotografi duke u larë ca persona në, e, domethënë, lumin e ish ekzistues të Prishtinës. Tash na në bazë të rrjedhës lumit, kena me pozicionu edhe tramvajin, me, pozi, me pushu shini pak një 3 vjet, me qit tramvajin për mi edhe me qëta ujë, do me thonë me shku të qarkullu. Po e keqja e tramvajit në këtë rast është që ecë veç një drejtim. Po, edhe qëto domethënë e kena Do me pak thonë se... veç shkon. Tani ti po Realisht ju nuk pasni bona i zgjidhje. Ja, po, po, po. jo, i Po bo. tramvaj ka lyp, tramvaja kena bon tash. Po mirë, Atë- tash ju kemi mujtë edhe lodër me ja dhon tramvaj. Ja. Ja, ja, me lodër nuk del serioz, besëm. Besëm. Ka lyp tramvaj, ti po më thu tash që ju ë veç një drejtim. Ai do me thonë nuk është funksional. Ja, dole, është- Ti, se, ti si tu e kuptuar në shka të dosh. Hajde, po, Kada. po. Na mas pori kena me bo me shkuan. Tash një notën flen gjinja. Flen. E vërtet. Po shoj. E vërtet. Kom me shku mjeshte, kom ja kop kryt pe ati drejtimi, kom ja qit knej, nesit më shku të poshtë. Pra, ti- e zgjidhja Po është. menon ti veç një herë në ditje E shka me do lëviz në tramvaja. Pa shka Po do mjafton, domethënë për Ka nevojë Me çdo qitë dërën gjama çdo të me po xhiro në për qyteta. Ka nevojë çdo 10 minuta mu Ja, me hey. pas mjet transportues. Tramvaj Ja, ka me ditë, tramvaj, ja. Më sa se. Ja, me tramvaj s'bën, domethënë, Vallahi tash pe lkure së ndalë. e vërtet, e vërtet. Atë Po, Jo, kjo pi bjen që ju nuk jeni të gatshëm me realizu projektin. Ja, po, na të gatshëm jena. Të kada katal. Po. Qyre, fillim Te, te pika përfundimtare, domethënë e destinacionit të tramvajit, na kena me lënë një vend. Domethënë se si mos të ketë vend, të s'ki që ja kop kry tramvajit me kthy për knena që ai tani me mrrit nesrit në pikën e vet fillestare. Vinë që në ustohi komenet aty. Po normal. Domethënë kjo nxit edhe punësim në farë mënyre, apo kupton se ti kurrë kurrë dy veta kemi punësuar në vend. Tani mos të mesëm atë veç të tramvaj se që hajde s'po bëj ka. Zotin e ruj. S'po bëj ka tramvaj që hec. Po dhe pa lëzbohët, ku me di. Na kena edhe si projekt që na ka ardhur aty për këtyne edhe katapulti. Po. Çfarë është katapulti? Katapulti Me është fuzon. montohet. Me fozot një këto atje. Okej. Mjetë të tirat pak. Po. Montohet në ku i bjen në pikën e Në Veternik, domethënë. Veternik. Po. Po. Montohet që aty. Tash edhe a- aty është mjeti si ty ti mat killat për shembull sa, E edhe vërtet. 3C për shembull e ki ty gjun katapultin në Vranjevc. Në Vranj- a, në Tani Vranjevc. po, 4C gjun në Dragodan. Tani që dën këtu e ki 2C për shembull gjun në Lpion. Normal, tash edhe ato kena me menuen, këtu fare shpuzat, a di si të presin, se te që njerin poshtë, a di me bo me gju kështu. E vërtet. Amo saktësin ja kena gjetë, tash i bje që veç do shpuza, a din si ka mi pru Po, dikush. aty në fund të një syngjera diçka dish kur bje njeri, e një dy kinez të vogël kena mi punësu më të majtë, dy më të ngrej për dore. Qyshto? Domethënë se Asistencë. të jemi të të jemi të kjartë. Kompania jonë është Cosmart, se nuk e di ti ç'u tha në fillim duket na kishin ngatruar me një kompani tjetër. Jo, nuk harrova, se di lloj. Po ti më duket tha start diçka Jo, me start. startup, jo si biznes, si startup. Po dhe si biznes na jena Cosmart. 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 Pse Cosmart? Kush- Po Cosmart se na jena kun domthon e, me një Më fal, veç pak, ambient. se të ndërprej. Po. Që jeni mes veti jo? Na jena shuk. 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 Ja, Kur ku gjë është domethënë? Aksionar domethënë jena jena aksionar ka Kosmartin e kena Kosmarti, bashkë, po. si funksionojnë, Po, si... mirë, në rregull. Se mendova me se E. një Ja, ja, na jena, Familjar, mëse ja, një nuk vllazën, jena, ja, ja, nuk jena veç, ja. veç punojmë bashkë, domethënë edhe, domethënë kompaninë e kena emnue se jena kun duke ngrënë bukë me një vend të quajtur Kosova, edhe ka qenë ditë e martë. Edhe unë e vendosa, domethënë e propozova te shokët e mi tashmë edhe koleg, që ta quajmë domethënë Kosmart. Ja, një kombinim. valla, po më duket dikun e kena përmashit, se unë nuk e ku menu qëtë. Pse? Nuk e menu se. Unë e ku menu Kosova e meqme, Kosova smart. A di, kështu diçka. Mirë pas ke menu. Që realisht dorën në zemër unë e pasna menu se qëto të martë edhe po lidhet, edhe këti po lidhet me smart, po unë me kos e kom lidh. Pse e kon të hongër kos Po kem të hongër kos, thash kus, e a din, E martë, e martë, smart edhe qëto po mirë po lidh kanë Se kjo po menujmë, se pi bika do më ma taman, sikur, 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 se vëlla, po, po më duket që ja kum qëllu. Po që Zoti na rujt s'po bëhet as katapulti. Po që s'po bëhet as kjo. Po. Do të thonë s'jeni në gjendje me realizu. Jo, ja, na, ja, na krejt i bojna do më. Se më konti, baki s'bohet. Këta politikës për shembull ta e propozojnë, e marrin planin, do me thonë, e propozojnë te qytetari i voton tani thojnë ok këto po e gjujna hajde te kqyrim ça po bojna sa është veç sa me ja prezantu a po kupton Mja ko votën e ti jo po tash më varet cili kandidat a po din se ka dhe kandidat që mund preken a din e me bo mos me ja bo ça po është a po din e dhimet ka dhe tjerë kandidat a po din që keqardhje që s'po realizohet projekti a çka? Po preket shumë apo di kandidati, për shembull na s'kena qef me me ndërhy a di diku ku preket. Preket që qytetari s'pe prek çat a din çat. S'po mundet me gëzu. Po ha, qef. Po po. Ko kandidat tani masnej që e ka propozuar për shembull tramvajin, po. edhe ti i thu s'bohet, ai thotë ok, s'po bëj, edhe s'bohet, apo kupton. E çka thotë qytetari tani atje? Qytetarin po them. Po ja, do më do më këtu arruan. Qytetari edhe kryetari e din që janë për fushat. Kështu që ta zomë që s'bohet. Po na si kompani, na është në interesin tonë edhe qytetarit që na mi realizu këto projekte. E vërtet. Na veç i marrëm paret, a din. Se na të marrën e këna qelë si po, kompani. Deci tash. A neve, tash na i kena, që s'po bëj kanë këtu, veç kështu i thonë që e kena menu edhe një me anestezion, edhe këto ja kena propozu edhe na, kandidatëve. Ça i bjen kjo me anestezion? Mi, mi kolonës, do mund. Na kena mendu me hop disa pika ose nën dega thënë ndryshe të QKUK-s. Po. E do mund një në Veternik, një në Breg Dillit, një në Tophane, një në hymje të Prishtinës, një në dalje të Prishtinës, edhe me qelë do mund ka një nën degë të QKUK-s. E tash prej aty domthon shkojnë qytetarët, hinë në anestezion, edhe i merr shoferi, domthon edhe i çon ku kanë me shku, edhe të, të domthon ti absolutisht ti nuk e nin kolonën. Ja, ti që tash ai anestezioni të man, ti a bën 4 orë me mrri deri. Po menoni Ja, po, po, është, është. Ja, kjo është lehtë, lehtë. Këtë popullin anestezion, që mos me mos me ditë as ku janë. Po deri të mrrin, ti kur të mrrin, kur të mrrin domthon ti veç veç Se kjo është e ka pos domthon ai quse mrretëm, e ka pos një farë si lëgë, nën lëgë, domthon të nën tekst. Po. Edhe që kjo është qajo, domthon quse mrretëm. Po, Tash ai shoferi e dy tre shuplaka ditë të çon anesteziun edhe. Se zoti na rujt s'po ndodh, s'po ndodh as kjo s'po bon. Po pale bezbohet se njerëz jenë. Po, s'mundet mu realizu. Po ti e di, diçka bëhet se pep s'bohet. Tash s'realizohen këtu, na veç i kem kerret edhe qarkullojmë, qysh kena qarkullu gjinem skutava ne, edhe... Imse, imse sa ka gjika ti qani? Na si firmë e kena edhe me rrymë, a dhe si mirëm. Po na shesim domethënë rrymë për, do të thotë për bizneset e mëdha, të cilat do të thotë janë pavarësuar prej furniturit që e kemi pos edhe që e kemi, domethënë, e tash kanë dalë në treg të lirë, e na e kena qenë nër kurrez një dugush e Se sa e keni qenë, duke? Pre, vëlla. Vëlla, si ka 3-4 ditë. 3-4 ditë. Amo... Me njëherë e keni nisë me shitë. A diçka, a diçka ish problemi me shit rrymë? Ha. Se ish problem ku me rujt, se janë koca s'po rujke. Jo, a janë kobla për rujke, tani që ato kobla që e rujnë pak na kanë kushtuan, po i kemi bon. Po, po, aty Vëlla, i kemi bon kejt. Të nder milion, sha Ti konke shumë ambicioz. Po, ja, jam. S'po di çka unë bash sakt, po jam. A, unë i hi punës. Po, edhe po të pëlqej ka puna. I pak si me gjëks, po. Po. Po, qashtu. Qashtu, po. E çfarë kërkesa tjera kanë, si me thonë, partitë politike ose kandidat për kryetar të komunave? O, vëllahi, betoli fare. Qëshit, qëshit. Po, për shembull, a kanë ai kërkesë Se Po. qysh me zhduk, për shembull, ë me qenë qytetet ma të pastërta. Po. Për shembull bërllogën. Po, na kanë lyp vëlla për bërllog tolifare, tolifare ideje. A keni naj projekt ju ose Unë- naj ide? Unë i kom thonë me zhduk bërllogin a mirë. Po, ne, Qyri pa qyri bu, me provu. Nuk zhduket, leje be qaty, leje. Ai, kalbet dhe dikura. Po qysh le qatë vëlla? Çka mi bo? Po ti s'i paske dhonë zgjidhje. E çka mi bo tash unë? Po ai ka dhonë ai zgjidhje. Po çka po? A po thonë me zhduk? Mu e zhduk. Po, Po nuk zhduket ai thik. Qaty jo, ku të losh Më zhduk ai me qiri ba qiri bu, s'ka mundësi më zhduk. Provu ti. Si thash? Po ja, nuk zhduket. E zhduket le qaty. Të bëhemi real, nuk zhduket. Zhduket. Ja, ja ti qiri ba qiri bu, që qasoj gotës Viva Fresh, nuk zhduket. Po, ama nëse Ja, ja bën ti sistemin që e prek, për shembull edhe hapet edhe lëshohet në tokë edhe mshelet, tani normal që zhduket. Se na e kena të menu edhe sistemin me ja bu. Bile ky e ka projektua, din. Do më po bërllogën I ka e ideu me një gjetë forme. 2D projekt. Kena bo, do më unë me hapje të tokës. Do më unë shkujna me një grup të madhe, hapëm, e qesëm bërllogën të, edhe për shembull në Dardani, e mbledh bërllogën, e shtin në qato, edhe ja bujna tunelin, do më unë ja gju atina në Ferizaj, që mi bu problematina. Se ai plus është i partisë tjetër, tani këti këto i kam venën, apo kupton? Zak lavitër, apo din, jo, çka po mbjen që ta bërllogaj, as nuk e din, apo din, se na ja qojmë natën. Që kjo është ideja, Jo, ideja fantastike, po sa janë të realizueshme. që më përqen, Bohen, që më bohen, përqen ke. boll kjo. Kada kada. Kjo është Qysh be realizohet, qysh ki mundësi. veç ki me qelë breve. Si një tunel dhe në Ferizaj, mi ja çu bërllogën Po që ku Ferizoj, Ferizoj s'tu me një pështyme më rrinë, apo din. Kush ta ka marru ti Badovcin? Po, për shembull. Jo, nuk e di kush ka marrë. Ai kur ka marru? E shka korrekt kush e di. Po, qa më lidh mu kjo informat, kush e ka marrë Badovcin. E qysh nuk e di. Po jo, neve na vyn. Aha, okej. Tha mos pe din ti. Jo, s'po di, po në me nuk e di. Jo, s'na E s'pe për di. shembull, a ka ndonjë kërkesë tjetër sa i përket kulturës? Ja. Yes. Ja, ja, ju. Ja. Jo. Heca? Yes. Jo, s'ko. Që për qenë ndacak, a dhe e kam bo edhe si kërkesë. Ose qenë ndacak. E, po, për qenë ndacak. Ja, u kem na dhonë do Çfarë ideja. propozimi ju keni bërë ju për qenë ndacak? Unë e kom thonë si që të bërllogut, a di kur qelet, ata qenë bërllog, jenë që aty i përbin edhe qetë, a di? Edhe së, do pështujnë, edhe ja qujnë ati në Ferizaj, për shembull, se ka edhe që në Viti, do, dohet për shembull sektori, për shembull do minuka i qujnë në Viti. Tani, Po. do shka janë si qenë maleshatuka, a din si janë pak ma kështu, i qujnë në Gilan. Tani do në Ferizaj, edhe qështu ja bujmë korridoret që mos selektua. Do më me gjithë ata rrugën e vet. Unë e kom posë edhe një propozim A di ato tjetër. picat me zveti, a di që? Po, që mi ndo. Roca roca. Po. E, do më propozimi jam ka qenë shumë efikas edhe ju shumë i kushtueshëm. Unë e kom propozu qeverisë do më unë që 18 euro me na pagu në besht, që mi hek. Për qenë? Për qenë, po. Ah, ç'ke shkon? Veç birë. Pa qenë Po, s'po lejshin, po. Po do më nuk kanë lënë se puna këta të huj tani po dëshin atë më picote, se anë edhe nuk po bëjke, se do të me hek do mund qatë pi sheshit, se gazetorëve pi ju bëjnë problem. Në mund nuk e di a e keni vrejt, Se po që i bën gazetarëve? në mikrofon bujnë tërë shumë. Qanë? Qanë. Kur gjë do mund nuk e di pse e kanë, që në motor nuk të bujnë tërë, asnjëherë. A din më konë të vëzit motorën, ti kalën që të e të këqyrë dhe me raha punë e jutë, ja. Deri tash unë ju ngova që patët zgjidhje për plot kërkesa të kryesisht të partive politike ose kandidatëve të partive politike që janë për komuna. Po. Për shembull, a ka ndonjë kërkesë qysh me bo ma mirë shëndetësinë në vendin tonë? Ju, do mund Ja, si janë aty pore vogël, na jena të fol për projekte, më falë që të ndërpreva kolegët doshtën, po na jena të fol për projekte do mund multimiliardëshe, edhe bukra mu po në esencë, mu po në letër, deri sot kryen zgjedhjen. Kurse këtu të shëndetësisë janë do mund nuk është shumë pore e madhe, na e kena qenë një nën kompani, të kompanisë tonë, do mund edhe kena lënë për shembull një pa naj djalë të vogël, për shembull djali vëllaut tem punon në qatë kompani 12.000 banderolla në ditë e në gjatë. A po den? Qysh ka mundësi? Kopel bre. Po, është pak. Ishte vjet. Që çuditshme po më. Po është mirë për ka shëndetësia më rupi gripa, o adi mos më afrit me njëri tjetrin, me pas sa ma pak kontakte, kur ta jep injeksionin mos me shtrëngu kukin, a din? Ja, është nga kaçiki, po tani vallhat kaçitë ko. Ta mëson kë. Këtu janë sene që Mirë. s'kanë edhe shumë rëndësi. Po. Qysh po ju duken juve qëto kërkesat? Po më nej, ju qysh i keni pa këto kërkesa? Mira shumë. Po, Mirë. Me të thonë drejtën këtu për neve janë të leverdesshme, apo kupton, se domethënë na i hi, na e kryna punë, s'bohet, s'bohet, s'po bohet, valla so na keni bërë qka, qka, qaj ditën e mirë. S'po bëj kanë ato na paret i marrim një, një sasi. Ju do me thonë nuk garantoni me au realizu një X projekt ose diçka. Nuk qyre tash me garantu se veç deka o bac. Ti unë me dek së dik. Po, okay. Shka ma, shka në dorë tem, e baj, edhe unë edhe këta kolegët e mi. Lloj, po në ndërvjell tash. Amo, po shka s'mujna, s'mujna, tash shka me bo. Qashtë, qashtë. Unë më tranu s'muj. Na që me qitë kompani në rrymës, që aty e kena pak ma shumë të synimin, atë që më na dhezë, me shit strujë. Po, më folët, më folët për qatë kompani. Që të në mujë shumë më shit, Yes, ajo, do mund duguje e kena qitë, duguje që shisë më rrymë. Po. E kena një duguje, për, për momentin e kena pak të vëkël. Ku e keni këtë duguje? Nër Kurrez. Po. Nër Kurrez e keni bashkë? Qatë e kena gjetë në lokal më të vacë. Se dhe të gëzimi ma i letë. Po dhe dhe qiroja s'ë shumë e madhe. Po s'është shumë e madhe, e do rrymë me shit. Po, e di. Shka po do ti? Se rryma po lyp këtë gëzim. E masi e nër Kurrez, se mi Kurrez mund po. atin të merr kohë ti me, për të gëzim. Qështë? A kështu... Se kë, po kesh, kë djali s'di për çka? Është... Ku me di, ju ka, ju ka shumë kujtu në qesharak. shtë, shka po di. Jo, unë kur, kur, Në emision ja bëj interesant. kur gjej zgjidhje, do më unë më keshët fort, shumë më ronë men, a be din. Që të kujtu që E më ronë men, e gjitha zgjidhjen për rruta do më unë të tramvajit. Hajtë tani ma vonë në Jo, për ta kallëzoj tash, do më thonë se veç na e kena. Dyqysh si tem edhe nuk është që e shoshitëm shumë. Qyre, dorën Folëm zemër, pak, po nuk është që e shoshitëm shumë. Është mirë me lonë statik. Po, Pse po më Veç e monton statik. Bën edhe ashtu do më. Le të shërben si korridor, a din? Që njerëz me hi, ai mos me lëviz tramvaj, hiq, amo tramvajt gotë. E ti kalon nëpër të do më. Ti kalon nëpër të, as nuk laget qytetari. Ja, që dhe shia vinë, ti hin shli aty. E pushimore në ka qytetari që mund... Krijon momente romantike mes dy të renjave, për shembull, apo din se në tramvaj, në tramvaj ka plot filma do mund që janë nisin, ë, a din cili u kon ai filmi? Vallo, hej, boll mirë ma kujtove, James Bondi. Filmin e dy, çka ka pas aty janë skeni fart skene u kon romantike, që që qenë në tramvaj. Aha. Veç kur atë të ka ta dojke për gjyst. A kështu e ke James Bondi, normal, sa i roli kryesor, o bac. Cili u kon këtë dyshin duket. Dyshi, po. Okej. E tani aja, pet pështoj ka mo, a di më kop të storia. A di në dëtë kënë gjorja në tramvaj. Qështu? Tramvaj ko me konë fort i mirë. Po të kallzoj unë, po të kallzoj shpjut. Ju do me thonë, Ha u po ne kena menu, jo për to. 100% që mundi me realizua, po? A, ku e mape? A po në nas po në nuk ka dërë të unë. Po, okej. A mu për që ko më boj, ko më boj. Okej. Ha u bas ko me ofër të shtrime, si, si, a di si topq me poj, shofir. A keni projektu, po? Pa, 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 atë kallzoj kë, këlika. Ku e mape? A di çka, boll folët, ë, më tregut çdo detaj të mundshëm. Po. Kush po i fiton këto zgjedhje? Vëllha kërkush. Do më s'ka na Qa kanë më bo kërkush hiq në brek s'ko me do. Gëshka po. Ja, njoni ka me fitu jo me sigurt. Kush? Njoni, pityne. Po e vërtet, do më në Krejt fund. janë të mirë, po njoni ka me fitu. Po hiq be kërkush s'ko me fitu nga mu. Se, Kërkush po, po, hiq këto politika janë 4 vjet e qojnë ata shumë as miri. Në fund kishe për rrokën. A ke po ti njëri kur del mi thjerr pulat, me, a, a del me grën? Po. Prr tik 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 tik, prr tik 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 tik, vijnë pulat. Këta kështu e kanë për vota. Prr tik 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 tak, kur ti vijnë votat, qaq mo. Tani e merr knusin ma të mirë, po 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 ky, tak. Ja qet sheshnis aty i hon knaqën për katër Bashk, vjet. po, në më. Krejt bashkë, a din e Se merr ti nga zemrës, po s'u leu. Ja, kup, ja, në kuptimin, ja, ja, nuk e pat me të keq, e pat në kuptimin, do më mos u bë gjon, a din që kështu doshte me të thonë. Okej, okej, unë shumë rahat jam. Mos e merr nga zemrës, po do të S'ki nevojë më prek, a din se këta, Ja, o s'pak. po të kallzoj, këta veç dalin kështu, kështu. Jone, këne, jon, njoni e propozon diçka, tjetër propozon diçka, të kallzua këtu projektet, veç në fund veç i gjunë edhe këshyrin shka po mujnë me bo, apo din qysh po gjinëm. Në vërtet. Qysh me kapitalizu një farë forma, a di? Tani njëjtë vazhdojmë. As njerëz po realizohet që hiq, na prapë se prapë jena në fitim. Po, e vërtet. Natyrisht që po, po besoj na- që Po, e na- vërtet. Këtë është jam me hongër vokë. Apo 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 merr Këtë vesh. është me, me, me hongër ku? Po, këtë rrënëf që Prishtina që u e ka ndërtu gjinja, kështu të thjesht të bacë. Vetë, do më unë banesat që i kanë maru e sene, a din... Zgjidhje. Komuna mos prit, kom, për, zgjidhe për komuna. Vallohi ju. Ja. Ja, për vjeli durt, del graj punës. Ai E shkallë vërtet. del në punë tonë. Ja. Ti punën tonë, ai të vetën. Ti Se do më unë që ka thonë edhe Oliver Kahni, do më unë ti mos pret qa bën shteti për ty, po qa po bën ti për shtetin. Po, kush ka thonë? Oliver Kahni. Ja, s'ka thonë Oliver Kahni, s'ka. Nështë s'ka thonë, po e Qa e mron mec, po di. Po, s'ka thonë Oliver Kahni. Po dhe dikush i huj i ka thonë. Po, dhe po, Oliver Kahni jo. Okej. Se a për tjerës, po moj ha me thonë kësi sa në Allah që ditën që ta për tjerat. Kush? Jo, Thuj. Oliver Kahni s'ka thonë. Baki edhe Ma ka me thonë, mena si ka thonë se ai ka ku ma shumë me menu. Po ja, mos u bë gjatë tash, mos u ka për fjalën, unë veç e thash si emri i huj, ja po din. E për shembull, kur pi vijnë me kësi kërkesa astronomike, që për reagojnë, lo? Vallohi për kur na ka orë për që të farë, shka ke që kë? Trenin, do më, tramvaji, po. Po da e këna plasën ftyrë, këna kish. Edhe ai ka kish, edhe ai ka kish, do më. Edhe ai, edhe ai ka kërsit me kish me neve. Edhe ai keshke. Po, po, keshke. Pa le, sa kjo punë që... Ma mirë se keshke, a Po tash mos qitu sene që i fole mos dalim për neve, Ja. po din se na mundë me u punë. Mos u bë gjatë me na qi tash ti keq. Po pra ti që po thak ti, Në mos. kuptimin mos e bë keshk, a de e ka... Po, Po, në qatë në qatë kuptim do më Se pa. ka E kuptova, kuptimin e keq. kuptova, e kuptova. A dhe esenca mos me përmashit muhabet. Do të thonë ju nuk ka që pas një najfarë zgjidhje kreative, diçka realisht pas një që jo. rastësisht aty si kompani. Kem na, kem, që tash na i kem putet e una, bas na golet e tyne s'un i bajmë. Ata vinë me ideja, na mundohem ja, mi janë gjitë dika, s'un janë gjesëm ku që kërkojna. Çka me bon tash? Që ashtu do më. Që të funksione kryna si kompani. Po ja bëj një test, për shembull Vala. Valën e parë sot e ka një ofertë për shembull në rast se e blen një pako prepaid nëpërmjet aplikacionit Vala jon, edhe që e paguan me kartel bankare, ti fiton 10% internet shtesë. Shëtu, A keni Po, e vërtet. A keni ju në ide tjetër për shembull çu që kishit bë ju ndryshe që ë ofertë? Po që në vend, do më me ide, ë, po ta jepi, ë, ta morëm shembull do më unë kompaninë Vola. Edhe që të është një telefon, që të është klienti. Edhe tash Vola e ka kriju do më unë një aplikacion, ta zonë. A din, kjo është ide do më unë origjinale 100%. Origjinal shqip i bjen do më unë 102%. Edhe tash qaj aplikacioni i Volës do më unë klienti e merr e qet në telefon të vetin. Edhe Vola i ka do oferta, do më unë edhe ti hin edhe prepaid e blin një pakët Volës. Apo kupton? Po ti e pagun me kartel. Edhe i fiton 10% do më unë pi Volës ti si klient. Në zbritje. Apo kupton? Po, po, Pari po, ti e po, po- po, unë çto ta thash unë. Bua? Për me a? Tash që to e ka ofertë. Vola. Jes, pas tani. Se vëcoj erdha ne. Vëcoj erdha, me të kirri, kom se kom lonë keq. Unë ta kallzova ofertën e Volës. Po, a? Ti vish po ma përsërit njëjtën ofertë që e ka. Po me që di. zotin e rujtë Unë s'po tash bëhet. bënu pak ma kreativ, ama një formë pak ma ndryshe, qysh e kishit po jo. Zotin e rujtë s'po bëhet ajo. Ka vola oferta sa dush atë idiot. Vallah. I ka ato numrat e mirë. Me të shkesh Ki është aty minuta bazi. sa dush, ki ato, që zotin Po, e de. rujtë s'po bëhet, që kjo... Buhet tjetër, Buhet dhe mund tjetër. s'është najta, mos e bë gjatë, ja, po din Se me në zemë, së ti djallë, mos Se patët me të keq, ati mos e bë kesh, që thojnë mos e bë majmun. Po de, në kuptimin na Qatë kuptim. apo din. Po gjatë, mos. A pe de? Harroni politikën. Po. Qa bënin kohë të lira Lejnë? Se s'po ma mush një synë një që qa, me qa mirë është? Unë do më unë jam pllumatxhi, edhe do më unë kultivoj pëlluma, po kryesisht dynekun, do më unë për dynek, do më unë veç mund është me i www dyneku viz rks.gov.net. Edhe te e sheh do më unë kush është Gjil Dyneku. Që aty më sheh do më Ti e unë, qaj. a, për Ballkan do më unë kupa, këtë një raft kupa e kam në shtëpi për dynek. Ti? Unë jam peshkatar, ma shumë. Pas shkoj në Badovc, edhe i shti kom në ujë. Po. Dhe që të, i shti kom sa të më rrinë jargani, që thujnë, shtri kom në ujë sa të më rrinë jargani, unë i shti kom dhe që E të, në ujë. katër shtaga i qesë që shtën në Badovc, e kopi, se kopi, unë kom të më rëndësi, kom në ujë. Që thujnë, shtin i kom në ujë, e që ta të pyta edhe ma herët, a di kush e ka maru Badovcin? Zoti shnet ja boft. Aha, do të thotë që pas ke lidhë ti. Që të të pyta ma herët se dësha me ditë kush e ka maru, a di që me uru deri në fund, se unë që aty qetësona. E ti? Shka? Qa bën kohë të lirë, me qa A po, vëlla unë e kum njek e, atë zanotin e babës e të babgjyshit, Gjarahin. Wow. Ja po ure ti tuti djem të ritit, një shashtrisi. Ja në zbrusim thirrë. Qysh ka mundësi ti, po më Ja, unë veç e A shkoj do me të pas bro. naj licencë ose diçka? Që që... Me ushtruat profesion, nëse. Le më së me folja kur gjasan. Moj, mo, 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 që një, kajt, pajt, Ose ku i ki dalë? një punë. Ku i ki dojt, ai, kryet, kryet puna, sa hura. Dorën e lehtë, domethënë ko shumë. Ja, po, që djemë të këtij, unë ja Po, po, ja, i kena qu djemë. Por të lashës. Janë të knaqtë Po, edhe ata. Ja, që aty ku ti qesën e të gel, mos e lu. Ja. Qështu, a ki, a ki najtë vetë? Ja, kur gja, ja, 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 faleminderit shumë që ke po. Ja, më ras, as, as mos e përmend, mos e bë gjohë. Ja, mos e Po, bë po, ja, unë bo përshtypje pak kjo kompania që keni kriju, që po Kosmorti, po. realizoni këto premtimet e, Po, e e kemi kandidatëve Krejt. për kryetar komunash. Po, po. Inshallah veç që qojnë mirë me zveti, ata di që ai që të fiton, që bëhet si mahallaoz aty, këta tjerë që aty pak si në asamble, ashtu, inshallah qojnë mirë me zveti. Inshallah ne kem shnetën se tybe për ta gojles është. Hajde kalu shumë mirë, shumë Hajde me faleminderit. të mira. E faleminderit për të vetme. Veç të iki qatë kërë, sa kum Jo, si jo, më nashme, faleminderit shumë. Ta kanë hik kirën, me shka shkujnë. Faleminderit gjithë partnerët e Logjikonomisë. Ciao. Qa din fëmija qau. Logjikonomia, Astronomia, ekonomia, agronomia, logjikonomia, autonomia, gastronomia, taksonomia, logjikonomia, fenomenologjia, agronomia, akronomia, logjikonomia, teknologjia, psikologjia, sociologjia, logjikonomia, mitologjia, ekologjia, patologjia, logjikonomia, antropologjia, kronologjia, kriminologjia, logjikonomia, etimologjia, ideologjia, meteorologjia, logjikonomia, neurologjia, ontologjia, paleontologjia, logjikonomia, radiologjia, otorinolaringologjia. Qa din fëmija qau. Logjikonomia. Ky emision përkrahet nga Qa din fëmija qau. Logjikonomia, Astronomia, ekonomia, agronomia, logjikonomia, autonomia, gastronomia, taksonomia, logjikonomia, fenomenologjia, agronomia, akronomia, logjikonomia, teknologjia, psikologjia, sociologjia. TVN në kanalin 7 në Telkos, e në Vala, kurse në krejt platformat e tjera në kanalin 11. TVN gjithandej.